çdo deputet, çdo antar dhe simpatizant i Partisë Demokratike është i ftuar dhe në vlerësimin tim i detyruar të marë pjesë në protestën antiqeveritare, antiregjim absolutar të datës 12 nëntor. I detyruar moralisht, thashë. Ju i shifni rrokullimin e madhe. Në mënyrë të përsëritur shumë herë kam folë këtu për shtet monopartiak. Dhe ju e patë se Shqipëria ka zbritur nën Vietnamin për sa i përket shtetit ligjor. Vietnami është shtet në cilin Partia Komuniste e Vietnami është hegemone. Do thot është forcë kryesore politike udhëheqëse. Dhe me gjithatë shteti ligjor në Vietnam është disa shkallë me i respektuashëm se në Shqipëri. Çka do të thot, Vietnami duhet të ketë një sistem drejtësie më funksional se sa drejtësia e kapur kokë këmb nga politika dhe korrupsioni dhe politika në Shqipëri. Sepse të dyja janë vende monopartiake, si Vietnami, ashtu dhe Shqipëria, dhe nuk ka pse të ishte Vietnami para nesh, por duket i vetmi e shkak, mendoj unë, dhe nuk, Vietnami nuk pretendon se Partia Komuniste nuk kontrolon drejtësinë. Partia Komuniste kontrolon çdo gjë me kushtetutë. Ka me ligjë. Por Edi Rama ushtron një kontrol më të pamshirë mbi drejtësinë dhe ju e pat, Eurobarometri i fundit ishte qytetar shqiptar hidhnin në kosh reformën sorosiane e cila shndroi drejtësinë shqiptare në degët e ekzekutivit, reformën që drejtësinë për shkak të kontrollit politik bëri që dy herë më shumë shqiptare urrejnë dhe e neverisin e përçmojnë se sa e vlerësojnë. Besoj se ky Eurobarometër faktoi para çdo shqiptari dhe gjithë botës se ai që quhet spak është gjë tjetër vetëm skap. Dhe ai që i dëuo si spak vetëm gjatë këtyre muajve për 60% shqiptarëve është institucion fund e krye i pabesueshëm, sepse është skap. Pra, këto janë arsyet që Shqipëria vidhiset 4 vende ndën Vietnamin komunist. Ndën Vietnamin komunist. Kjo është një apel për gjithë shqiptarët të ngrihen. Të përmbysin një regjim që bazohet në krimin, drogën, vjedhjen dhe mashtrimin.